më shumë se sa procedurë tinë është detyrim ligjor, pasi merr një urdhër ekzekutimi. Ja, këto janë pamjet në janë oficerët e policisë gjyqësore të komisariatit numër 1 dhe drejtorisë Tiranës, janë paraqitur në ambientet e shtëpisë aty ku është rezidenca e tij, kanë marrë kontakt me familjarët, kanë dorëzuar një kopje të vendimit dhe janë larguar, kanë marrë një firmë që dikush ka marrë DNI për këtë vendim, pasi dënimi është dhënë lajmë, po dënim zyrtarisht në dorë, është dorëzuar në këtë, në këtë orë. Nga këta zyrtar. Dhe jo vetëm zoti Llalla, por është dorëzuar dhe avokatit e tij, zoti Sokol Azizaj, pasi është pal në proces. Po. Nuk është se ka pasur një kontroll timsishëm të banesës, për shkak se ka qenë vetëm një vizitë shumë për 10 minuta. Për shkak se çfarë ka ndodhur? Report televizion ka padur mundësi të mësoj në përmjet të dhënave burimeve nga pikat e kalimit kufitar të Republikës së Shqipërisë. Më datë 7 shtator, zoti Llalla ka dalë nga Tirana, pra nga Rinasi. Nga Rinasi, për në drejtin të Romës. Të Romës, kjo është e konfirmuar. Në 7 shtator ka udhëtuar nga Tirana drejt Romës, e ritheksoj, diku ke 15 ditë përpara, pra 2 javë përpara ka udhëtuar drejt Romës, ku edhe sot media ka qarkulluar një fragment në një stacion të trenit në Romë, atje ku ai pret trenin, por destinacioni final nuk dihet nëse është Roma apo është një qytet tjetër, ka qenë pashoqëruar nga persona të tjerë. Familja e tij ndodhet të gjitha në Shqipëri, bashortja. Gjë që konfirmon edhe një herë, fakti që ka qenë pashoqëruar konfirmon që nuk ka pasur probleme me shëndetin. Po problemi me shëndetin, zoti Llalla ka një epikriz, ka një sëmundje e cila është e njohur edhe nga gjykata, po edhe nga njerëz të cilët e njohin atë. Nuk është sëmundja shkaku, domethënë sëmundja ka qenë bashkëshoqëruese e tij prej kohësh, biles ai disa kohë më parë e kur mbante postin e drejtuesit të prokurorisë përgjithshme, shkuruar për disa javë në Gjermani edhe në Vjen. Po. Tani shkoi për t'u shmangur qelis, shkoi sepse është në gjendje shëndetësore të rënduar, vetëm ai e di dhe sjellja e tij përballë këtij vendimi do të tregojë se si është e vërteta, pasi a do të qëndroj një ditë, dy ditë, një javë, dy vjet, 10 vjet larg Shqipërisë për të shmangur këtë dënim derisa të parashkruhet, këtë nuk e dim. Por arse, ajo që di sot është se edhe një për ta sqaruar, kjo është banesa e Adriatic Llallës, në cilën zonë është ka mështypin? Është njëta banesë që ai ka të paktën prej ardhjes tim kryeqytet, që nga emigrimi në Greqi, është në rrugën Gramos Pashkon kryeqytet ose në hyjet e qytetit studentit ku ndodhet stacioni i autobusave tek. Kjo banesë nuk është sekuestruar. Se do kthehen paketat e pasurisë të sekuestruara. Po flasim për sekuestrim, jemi në fazën e konfiskimit, sekuestro ka mbaruar. Po, e konfiskimit, po. Konfiskim do të thotë për llogaritë shtetit. Ligjërisht, ligji shqiptar nuk të jep mundësinë të konfiskosh banesën ku banon familja ose të afërmit apo familjarët. Jo vetëm këtë rast, në shumë raste të tjera, edhe në operacionin forca e ligjit, banesa ose një banesë e familjes e trungut familjar nuk konfiskohet. Në qartë. Ndërkohë, meqense jemi tek ky moment, doja nga regjia të shikoni pak edhe pasuritë e sekuestruara të Adriatic Llallës nëpërmjet një tabele të shkurtër që ne kemi bërë, po. Konfiskim. Konfiskim, pra, edhe njëherë, sepse sekuestrimi është... Sekuestro ka mbaru, ka një vit e ca, sot jemi në fazën i kalojnë shtetit të pasurit. Oke, atëherë, pasuria e palueshme, apartament me sipërfaqe 67.2 metër katrore ndodhur në Durrës. Pasuria e palueshme e llojit tok ar 4 pasuri, pra, me sa duhet të jetë... 4 parcela. 4 parcela me sipërfaqe gjithsej 22.300 metër katrore të ndodhura në Tiranë. Në cilën zonë, Arsen? Në Qehajajt të Tiranës, është fshat në periferi, në hyrje ose përballë kashi autostradës Tiranë-Elbasan, një zonë e cila dikur ishte, nëse mund të themin thonjë, zajarruar, sot shumë e zhvilluar edhe nga ana turistike, nga ana agroturizmit, weekendeve, bizneseve. Tani mund, me që jemi këtu, mund na thuash pak ishin këto pasuri që e çuan Adriatic Llallën në burg? Pra, apo kishte gjëra të tjera? Sepse me sa ai është dënuar, gjëra të tjera do ishin të shkruar. Për këtë ti je i sigurt. Ai është dënuar për fshehje të pasurisë apo? Ai është dënuar akuza refuzim për deklarim mos deklarim fshehje ose deklarim i rrëmi pasurive interese private të personave zgjedhur dhe në punësve publik. Kjo është akuza që rëndon ndaj tij. Pra, është edhe çik. Atëherë, që ta shpjegojmë edhe një herë për publikun, këto janë pronat. Çfarë ka bërë me këto prona Adriatic Llalla apo këto janë si pasojë asaj çfarë dënimi? Ka ble, deklaroni ka ble me kursime. Po. Kë tokat ka vetëm një situatë e cila në po e shpjegoj kështu trash, e ka ble me 100 euro metrin, po them, po. Ose 10 euro metrin, ka bërë procesin e rivlerësimit
dhe nga 10 euro ajo është bëj 100 ose 150 euro, ka paguajt edhe tatimin shtet, dhe nga një vlerë për shembull investimi fillestar që ishte 10.000 euro, shkon 1 milion euro kjo pasuri 22.300 metra katror. Kjo është pasuria pra, kjo është që është konfisku. Po. Ska tjetër. Vetëm ka i do doja ta sillja në vëmendje, dënohet për atë çka ky zotri ka drejtuar si institucion, ë? Ky ka drejtuar inspektoratin e lartë deklarimit pasurive, ky ka mësu pafund zyrtare politikanë si të plotësojnë deklaratat, ky ka hetu deklaratat e të gjithëve, fund fare rezulton se ky vetë deklaratat e veta si ka... Pra është dënuar për deklarim të rrem të pasurisë? Të formularve. Nga formularet rezulton se i ka me probleme formularet e deklarimit pasurisë.